jemi në studio këtë radhë në rubrikën Opinion. Me ne do tjetë në një bisedë drejt për drejt për Skype, analisti Gent Zburimi. Zoti Burimi, përshëndetje, faleminderit për kohën. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Temë kryesore këtu vazhdon të jetë një fushat, ta quajmë kështu, arrestimesh dhe dënimesh nga ana e SPAK në lidhje me çështje që kanë të bëjnë me korrupsionin në shkallë të ndryshme, kryesisht që vijnë nga biseda të përgjuara edhe për çështje të tjera, pra është një sipërgjimi për çështje, duket se çdo bisedë që përgjohet zbulon të tjera raste korrupsioni. Si e gjykoni ju këtë që po ndodh? Sa serioze është, sa për masa të mëdha mendoni se mund të marrë në javët dhe muajt në vijim? Mendoj se serioze, por duhet që shqiptarëve t'u jepen çelësat e mjekuptimit, të kuptimit si që duhet të asa që pëndodh, në mënyrë që mos të jenë naiv. Ju më duket sot patët në intervjist edhe zotin Alfred Peza, apo jo? Me erët, po. Po, eksponenti lartë i PS-s. I cili në intervjistin e ju e mohoj kategorikisht që PS-ja të ketë qënë në djeni të hetimeve të SPAK-ut, apo jo? Është çështje thelbësore, është një çështje aq shumë thelbësore sa dhe sot në perëndim, të paktën nga fraca ku ju flas, është pika bazë e skandaleve politike. Në Francë sot personi më i akuzuar politikan në përndjekur është, që dini, Nicolas Sarkozy. Dhe gjithmonë partia e tij e vet ka akuzuar partinë e pushtet që ka qenë djeni të përgjimeve, të procedurave. Pra është elementi i bazë i demokracisë që prej Montesquieu, si ishte francez, ndarje e pushteteve. Në këtë kurth nuk ra Alfred Peza kur ju tha që nuk ishim djeni. Tani të shohim fakt në radhë. Mësojmë sot nga avokatja e zonjës Voda se SPAK e kishte vënë në përgjim në datën 16 mars 2020. Apo jo? I para pak kohë, javë, para shkatrimit të teatrit kombëtar. Po ashtu, po të vazhdojmë më tej hulumtimin, vërem se në korrik 2020, pra pas prishjes teatrit, zonja Voda hiqet pa shumë buj nga posti i saj i zëvendës ministres. Mendoni ju se ka shqiptar naiv sot, duke dëgjuar atë që po them? Mos ta bëjnë lidhjen që qeveria Rama ishte tërësisht në dini se Voda ishte në përgjim, ishte tërësisht në dini se ç'kishte bërë ajo. Por atë moment nuk duhesh asnjë skandal, se duhesh prishur teatri. E para, pra kjo element i parë është rëndësishëm, domethënë kjo tregon që qeveria Rama është në dini. Pse është në dini? Pa di shqiptarët, të nëse sot në Shqipëri kemi diçka që nuk funksionon në asnjë demokraci perëndimore, zonja Yuri Kim nuk e thotë gjë, që sot ata që survejojnë krahu i armatosur i SPAK-ut, që survejojnë pikërisht personat në përgjim, është policia e shtetit. Do me thënë, e prori i Ramës, i falë, i policisë ishë Rama, punon për drejtësinë. Sot, zonja Yuri Kim dhe qeveria në thonë që drejtësia nuk një më asnjë kategori sociale e politike, të gjithë janë barabartë para ligjit. Po duke ditur sot që SPAK mbështetin policinë hetimore, që varet nga Rama, nga qeveria, për të përgjuar, për të survejuar, a mund të imagjinojmë ne se sot SPAK mund të vërë në përgjim Ramën, pa e marrë vesh Ramën këtë që është përgjim. Pra ka diçka që nuk shkon. Elementi i dytë. Kur këta e pas ka vënë në përgjim zonjën Voda që në 16 mars 2020, rezulton se gjitho gjira u lanë për tani, dhe në asë një mënyrë para datës 25 prill 2021 kërë bashkën zgjedhjet. Po të ishin shqiptarë në djeni para datës të zgjedhjeve, se këtë qeveri e Zotit Rama pas ka bërë një tmerë me tenderin në atë ministri që supozohet të mbrojë shqiptarët, ministria e brendshme, ajo ministri që supozohet të mbrojë shqiptarët nga vandalët, nga hajdutët, nga kriminalët, ajo ministri po i vjen shqiptarët.
Imaginoni ky, ju që po dite ky element para zgjedhjeve, Rama mund të kishte fituar zgjedhjet, se zgjedhjet u ndan për 4-5 vende apo jo? Prandaj po them që mos jemi naiv, është sigurisht serioze kjo që ka dëmar SPAK, pra për mua SPAK rezulton me dije, pa vedije, me konsciencë, pa konsciencë dhe me pamundësi, SPAK sot është në lidhje të vetë për drejtë me pushtetin qendror, gjë që po bën një skandal në demokraci reale. Gjë që do të thotë, ky aksion do të vazhdoj me sa duket edhe në ditët në vijim. Po sa për masat mëdha do të marr? Po le të vazhdoj aksioni, ai që duhesh shtetit amerikan. Që në asnjë mënyrë të mos vinte në fuqi në Shqipëri, PD-ja me Resin. S'mund të vinte sepse meqense Sali Berisha u vu në listën e zezë pill pas zgjedhjeve, do të thotë që SBA nuk do ta shijojë konin me sy të mirë fitoren e PD-s në zgjedhje, sepse po të fituar PD-ja zgjedhje. Mendon në njësë të krijonin në SBA një incident diplomatik me Shqipërinë e PD-s duke shpallur Berishën në ngata, pra ju duhet SBA-ve që PD-LSI-ja mos të fiton të zgjedhjet. Ky objektiv u arrit. Tani gjithçka të ndodh. Kjo është një shqiptare, sigurisht që SPAK-u do ndalej më. Do arrestoj, po sigurisht në majt piramidës ai do preket. Domthon ka 4 vjet përpara, atë që deshi realizoj. Gjithçka u fshe. Gjithë skandali u fshe. Tani të paktën kërkoj në emër të opinionit publik që të bëhet një check-up total i të gjitha tendereve që janë dhënë. Kur vetë kryeministri e parano ka sot, pas zgjedhjeve, dhe është cilë qarë, dhe që thënë pas zgjedhjeve, parano ka sot që 70% e prokurorimeve në vitet 2020-2021, pra në një vit e gjysëm, ko, 70% janë probleme, imaginoni ju çfarë është bërë në këtë vend për 2 mandatet 8 vjet. Pra duhet që parlamenti i ri, duhet që opozita e PD-s, LSI-s në parlamentin e ri, të kërkojnë komisione hetimore për të gjitha koncesionet e kohës Rama, sepse vetë ai e pranon që është probleme. Pra, ka një problem moral të padiskutueshëm dhe po ashtu sigurisht që kjo që po ndodh tani është diçka e paparë, gjë e mirë, pa pse ka gjivon? Pse ka gjivon? A mund të shërbejnë këto hetime, këto arrestime të SPAK-ut, e do të shohim pastaj edhe vendimet e gjykatës, a mund të shërbejnë për një përmirësim të këtyre punëve në administratën publike të Shqipërisë, a mund të arrim në një pikë që administrata publike të vetë kontrollohet dhe të shkojë drejt proceseve me më pak korrupsion? Nuk e besoj sepse në bazë ekziston sigurisht pagimi i keq që bëhet në Shqipëri në pushtet civile, rrogat janë shumë plata. Ju vini i shikoni vetë të punosh në shtet, keni garancinë se keni një post pak a shumë jo të përjetshëm, por me një gjatësi të gjatë kohe, nëse nuk ka alternancë në pushtet, por nga ana e rrogave funksionari në pushtet civil shqiptar është lehtësisht i korruptueshëm sepse paguhet keq. Duhet zgjidhur problemi në bazë. Ai ose do largohet dhe emigroj, siç ka më shumë shqiptar, me disyrë edhe unë, ose do mundohet ta përmirësoj jetesën në Shqipëri duke punuar si juve, jeni këta punoni në një end privat, e negocioni rrogën, ose duke punuar në shtet dhe pikërisht duke përdorur atë fuqi që keni në shtet për ta përmirësuar rrogën në mënyrë të tërthortë. Ju shikoni kur Rama sot 80 mijë që kërkuan një legalizim të rrushvetit në bazë të paraja, nëse njerëzit paguhen siç duhet në mënyrë që rroga të lejojë familjeve një jetesë normale, nuk ke pse të jesh kaq i vendi kaq korruptuar se në Shqipëri. Pra nuk e besoj se represioni gjithçka, sigurisht që do ketë një lloj frike, 6 muaj, 8 muaj do qetësohet, e kujtohet shpesh, për shembull kemi kapur media në Shqipëri duke bërë regjistrime pirate, kanë kapur pashtu profesor që shisnin provimet apo jo. Kanë kapur persona që bënin edhe shantazh seksual. Në këtë mënyrë qetësohet, por i fillon prapë, nuk është se kjo është zgjidhja. Zgjidhja do të jetë një zgjidhje ekonomike, reforma. Duhet që shqiptarët sot fitojnë shumë më tepër se çfarë. Po duhet që ekonomia të prodhojë më shumë. Dhe kjo është edhe prandaj më vjen keq që sot po i prebelizohet roli i SPAK-ut. Duhet bër, sigurisht që duhet Shqipërisë një drejtësi. Më vjen keq që Rama i shpëtoi gjykim popullor, sepse çdo gjëra sot para zgjedhjeve do ishte një më e njëjta film.
por që një lloj progresi është, nuk duhet mohuar, sigurisht. Zotë Burimi, gjithë edhe nga pala amerikane, gjithë këtë çështje e drejtësisë së re dhe e spakut dhe goditjes, korrupsionit dhe krimit organizuar, lidhet edhe me një qëllim strategjik që kanë Shtetet e Bashkuara, pak kështu deklarojnë një integrim të Shqipërisë dhe vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian. Kjo është një kërkesë edhe e Bashkimit Evropian, që është gjithashtu një nga sponsorët kryesor të reformës në drejtësi, po ndërkohë procesi i integrimit duket se ka ngecur, ndërkohë nga liderët e rajonit me në krye për batutat më të mprejta zotin Rama, kemi një kundër përgjigje flak për flak me vendimet e Bashkimit Evropian, ku po vjen duke edhe problemet që sjell kjo zgjatje, kjo vones. Pra ka lodhje andej, po ka lodhje dhe rrezik edhe këtej. Si e shikoni këto? Rama bën politikë për konsum të brendshëm, mos harroni. Rama bën politikë për konsum të brendshëm. Ashtu si me spakut, i tha spakut, sepse për mua, nëse dhe një, zonja Voda është dosja Voda është një dosje tipike. Është vënë në pregjim 16 mars 2020, pushohet nga puna në korrik, beftas në korrik 2020, dhe del dosja një më vonë. Nëse e mohojmë që politika, si ka thënë spakut, shiko, mbajnë dosje në rezervë, si di tani, e njëta gjë edhe me integrimin, gjithçka bëhet për konsum të brendshëm. Sot Rama ka një problem real, si do të shpjegoj popullit të tij, që nuk po i hapen negociatat. Nuk po i hapen negociatat, sepse ai nuk i përcon kushtet. Dhe për këtë ka një arsye fare të thjeshtë, nëse i përcon kushtet, përse sot Shqipëria mbahet peng nga Maqedonia e Veriut? Apo jo, është diçka fare reale, fare e thjeshtë dhe fëmijë kupton. I përcon kushtet sot? Hap negociatat. Çfarë kemi ne që të bëhen zgjedhjet në Bullgari, që Bullgaria të ketë një majorancë, e cila të jetë mikuptueshme? Çfarë kemi ne? Shpon, këtë Rama s'mund ta thot, sepse për thotë Rama, ka për qaj matë. Atë e thot që jo, ne i përsojmë kushen, për e rëta kësta një hapin negociat. Fajnë se kemi ne, fajnë e kanë ta, është një mbrojtje shumë e thjeshtë, shumë e letë, shumë burat sake si mbrojtje. Fajnë se ka përëndimi dhe njerë, sot kështë e qenë në vëtë Qipëris, Zvica, në Vegjia apo Islanda, do ishin hapur negociatat. Nuk do ishin lidur dosja e Zvicës me Maqedoninë e Veriut. Sepse edhe këtu në perëndim, ka një konsensus që Zvica e meriton. Pashtë dhe për Shqipërin. Shqipërin problem merite. Nuk e meriton sot Shqipëria, po ju hapen negociatat, i hapen thjesht bi baza politike. Sepse duhet që Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut mos të bien prej Kinës, prej Rusis, se mos Maqedoninë e Veriut, e cila ka bërë shumë përpjekje, më tharoni se Maqedoninë e Veriut keni një opozit që është për Ruse. Pra është diçka politike, nuk është diçka të pëtjet për kushte, me të që po nukë Shqipëri. Me këtë, dhe njërë, unë i bëjtiri Ramës, le të shpenzoj pak para, e të bëjtë sondaje në vëndet kërësorë europiane, Francë, Gjermani, Itali, Spanjë, Belgjikë, Holland, dhe të pysë qëfar opinioni ka shqiptarët, ka vëndet të tyre, popullit të tyre për Shqipërin. Okej, dakord, po as bëja nuk është shumë e sinqert në këtë, në qëndrimin e saj. Se bëja nuk është shumë e sinqert? Po do të disa thonë që duhet marrë një vendim politik për t'i futur këto vënde, e disa tjerë thonë që jo, nuk... Po bëja e mori vendim politik, një thati hapë, bëja e mori vendim politik, po të thaj e marrë këtë vendim politik me një kusht, që o të dyja vënde e bëdhe asë njërës. Okej. Apo jo. Tani, që se del një antari bëjes, që është Bulgaria, e thotë që unë ka problem, si që do Greqia, ku është thaj i bëjes? Thaj është i Ramës. Që në rrëjën do të Rama me diplomacinë e ti, me rezultatën që ka ishë nga zhvillim ekonomik demokratik të sot Evropës, në ndani, ne nga Maqedoninë e Veriut. Bëja, është e pasike, bëja edhe kushtin, ju hapë negociatat, por me kusht, ose dy a dhënë, dhe asë njërës, apo jo. Këtë plan loje, bëja nuk e ndryshoj, bëja është koherente. Jemi të akorda për jo? A egziston a i rezik që ka përmëndur që më herët Rama, dhe duket se po konkretizohet gjithë njëmë shumë, që do bjeri entuziasmi për Bashkimin Evropian në rajon, dhe jo vetëm prej kësaj, po edhe për shkak të një ndarje që po bëhet brënda vetë Bashkimit Evropian, brënda perëndimit në Sedoni, në këtë linjë që shkon nga Trump, derite, Orban, Emotej, pra një rrymë politike që po gjemë për kraje edhe në Balkan tashmë, që janë
kundër globalizmit, kundër liberalizmit, kundër institucioneve të deritanishme dhe kërkojnë një reformim tërësor, konservator të gjithë perëndimit. Sa dy gjëra krejtësisht të ndryshme, të drejta apo të ndryshme. Gjëja para që thatë është që Rama thotë, shikoni, na i hapin negociatat, por ndryshe do ftohet, do të thënë do bëhet më i akut opinioni publik në vendet tona, apo jo? Po. Kjo është, ju jeni shqiptar, unë jam shqiptar, kolegja shqiptare, mendoni juve se neve po na ftohet perëndimi? Sigurisht jo. Këtë është pikë Rama. Këtë është pikë Rama për të bërë shantazh. Mendoni shqiptarët, do të thonë se do i fusin, po ja, nuk dua më në shqiptarë sepse jemi ftohur. Broçkulla. Kjo është e vërtetë, po një pjesë tjetër po rreshtohet në këtë ndarje që po bëhet në të gjithë globin. Ju po jepet së parë, do argumenti i parë, jo Rama që shikoni, keni kujdes se do ftohet opinioni publik në Shqipëri dhe Ballkan. Kjo është thoni ju është një kërcënim, është një bluf. Bluf. Versioni tjetër është i drejtë. Është perëndimi që mund ftohet me neve. Sepse vendet tona nuk po bën 30 vjet pas rënies komunizmit dhe ende nuk po i aplikojmë siç duhet parimet bazë të demokracisë. Vende si Polonia, si Hungaria, si Slovenia sot po e zgjidhin shumë perëndimin. Shpëndosh kështu? Nuk janë vlerët e Evropës kjo që pëndodhë në Hungari. Nuk janë vlerët e Evropës kjo që pëndodhë për kryeministin në Sloven. Nuk janë vlerët e Evropës kjo që pëndodhë në Poloni. Këto gjëra nuk i shohim neve në Itali, nuk i shohim në Gjermani, nuk i shohim në Francë. Këto gjëra ndodhin me të vendet lindore. Pra do sot që demokracia ende nuk ka marrë rënjë siç duhet në mentalitetin të njerëzve. E ku e ku pasaj, kjo i bën perëndimin që të jetë, po perëndimon që të jetë edhe më të rezervuar me Shqipërinë, me Maqedoninë. Ku vende si Polonia, si Hungaria, që kujtonim ka shumë të avancuara në fushën e demokracisë, ose si Bulgaria, një vend i mega i korruptuar Bulgaria. Ne na ankohemi në Shqipëri, po bulgarët po largohen me miliona nga korrupsioni. Prandaj, Bashkimi Evropian sot një moment ta frenojmë sepse këto vende nuk janë të afta të kenë vlerat tona. Dhe këtë i kritikoj Ramosun. Rama në vend që të kritikoj perëndimin, ta bëj Shqipërinë të denjë për të qenë një vend perëndimor. Shpesh e them, i them dhe me fëmijët, ku flas me fëmijët, jo shpjegoj për Shqipërinë, po flas. Është një rastësi gjeografike që Shqipëria ndodhet në Evropë. Imagjino të ndodheshim në Amerikë të Jugut, apo jo? Apo të ndodheshim në Azi? A do të thotë që edhe për kështu në Azi apo në Amerikë të Jugut, të kishim ne shqiptarë të drejtë për kushte një pjesë të denjë, për demokraci, për ekonomi, për drejtësi. Do të thonë, nuk ka pse Rama të fajsoj përëndimin. Është thjesht rasti që jemi në Evropë. Kjo nuk e duhet ta pengoj as Rama dhe as çdo shtetar në Shqipëri të kërkoj më të mirën për popullin e tij. E kërkuar ai 80 zbulojmë sot gjëmën në misin e brendshme, gjëmën, në atë ministri që na mbronte, 24 milion euro, për është skandal. Ne së mund të jemi i kësë ja tha Ramës, ja tha Mënëja, ja tha Bëja, ja tha mini analisët, regullisht, kujdes me koncesionet, apo jo? Që të shëve Mënëja? Që koncesionet, po me një kosë, përse nuk keni sot juve një sipërfaqe juridike, nuk keni një strukturë sot në Shqipëri, e aftë për t'i bërë balë korupcionit me koncesionet. Jo, thashtë Rama, jo. Ja, ku i doli. Se ja, ka fajnë përëndi? E qartë. Jo. Në si mënyrë, a i Rama ta kthej probën. Êshtë a i në bankën të akuzuar dhe jo përëndimi. Mua s'ka që më duhet fare në Evropë të Shqiptarë. Fare. Jam rastisht jam në Evropë. Unë duha sot një vënd që u këtë drejtësi, të këtë ekonomi, të këtë të ardhën për fëmijët tanë, të këtë shkollë normale, spitalë normale. Këtë e kujë Ramosun. Dhe nuk është normale sot që zbulojmë që vidit kjo para lumë u bitka. Që da i vetë e parënoka që 70% e prokurimeve vetë në 2 vjetë, 20-21, që e kanë në probleme. Pa pikë tupi. E si delin gazetarët sot, po atërë qërë për ti të bësh një check-up, një kontrol total të gjitha koncesioneve, të gjitha një më një. Po, zotë i Burimi, ju falenderojmë barën koha në dispozicionin tonë, ju falenderojmë që ishit me na. Falenderojmë. Ndalemi tani për pak publicitet. Vjonin Xhibiba me Sport News, shikim të këndshëm.